Ishte ditë e bukur shkolle, Muhanet, apo jo? Edhe unë jam shumë i gëzuar, se lexova mësimin me zë të lartë dhe nuk gabova gjatë leximit. Edhe mua me duart rokitën 2 herë. Po ti gjithmonë ke qenë shumë më i mirë, Umër. Oh, të faleminderit, Muhanet. Ai është një burr i varfër. Dhe ai ka nevojë për ndihmë. Kërkoj lëmosh, Zoti ju ndihmoft. Çfarë do të thotë lëmosh? Disa të holla, sa do pak. Jam i uritur, nuk kam të holla për të bler ushqim. Do të ndihmoj unë. Urdhëro. Faleminderit djali mirë. Unë buk do ha dhe në shtëpi, Umër. Edhe unë mund ta ndihmoj atë me diçka të vogël. Urdhëro. Ju falenderoj. Shiko, por duhet të shkosh në punë, ose të shkosh në ato vende që ndihmojnë të varfërit dhe jo të ulesh kështu në rrugë, më kuptove? Faleminderit shumë djalosh. Sa mirë që e këshilluam që të shkojnë në ato vende ku ndihmojnë të varfërit, në vend që të ulej e të kërkoj lëmosh. Herën tjetër, do të shkojnë në disa vende ku do të jap lëmosh për të varfërit dhe ata që kanë nevojë. Sa mirë që na e kujtove këtë mirësi. Faleminderit.